jam i fejuar, a bën të me marë të fejuarën me buhet të ku në shtëpi? Ti o martova të dhe fakt. Ti, kur të mërsh me se këthemu. Ti kur të mërsh të shpia, që janë i selama tje babës nuk, së thuj përhajnë a koftë, që i kene kite one, që që ma ke bu përhajnë më herët, edhe o kry me sile. Që që, halal e ka, nuk mund të bojmë haram. Me momentin që bëhet kuror djali me vajz, vajza ka të drejt me shku të djali, djali ka të drejt me shku të vajza, të dhëtë bashkë kam drejt me shku ku dojnë, po, por gjithashtu është e drejt e vajzës dhe e drejt e prindit dë vajzës, me ndalu e vajzën, me najt me djali, me fjet me djali, me vetmu me djali, me shku të dikone tjere tjere, dhere sa të bëhet martesa. Është e drejt e ty. Për drejtynë dhe me fjetë. Po, halal e kanë, elhamdulillah.